un respectoj besimet fetare, unë respektoj muslimanizmin autokton në Kosovë, muslimanizmin e islamin në Kosovë të para luftës, para në autotetës. Islamin në Kosovë të para luftës, para në autotetës. Islamin në Kosovë të para luftës, para në autotetës. Por unë nuk i respektoj do vlishtona, por klerikët radikalë do vlishtona me mjekra. Do vlishtona, por klerikët radikalë do vlishtona me mjekra, filluar do vlishtona me mjekra që menojnë që këtë vend. Jeste čestitali Srbima Uskrs? Jesh, da. Da, mnogima, ili smo. Pazi, nismo Albanci, nisu muslimani po identitet. Nisu muslimani po identitet. Nisu muslimani po identitet. Vera postoji, ima muslimansko to, mislim, i poštujem ja ono koji su na tome. Ali nisu Albanci muslimani. Nisu Albanci muslimani. Nisu Albanci muslimani. Albanians are South. They say I am four generations, my family was Catholic Albanians. I'm born as Muslim, I don't know why I am Muslim, don't know why I am Muslim, don't know why I am Muslim. Po, a komo në nëj model të ogjës? Po, mulla i drisë e ferit. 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 Islamin tradicional shqiptar. Pra kom respekt për te, kom respekt për te, kom respekt për te.